Flitet jo pak për zhvillimin e turizmit, madje duke cilësuar edhe si prioritet të zhvillimit të ekonomisë lokale. Por realiteti është krejt tjetër. Shfrytëzimi maksimal i vijës bregdetare dhe plazheve do të jepte një tjetër zhvillim cilësor turizmit. Por kjo nuk mund të ndodhë me këtë infrastrukturë rrugore ekzistuese, sidomos kur fjala është për akset rrugore me destinacion plazhet e qytetit. Mishërimi gjallë i këtij rënimi infrastrukturor është rruga kryesore që të çon në plazhin e sektorit Rinia, ndër më të bukurit e vijës bregdetare të Durrësit. Investimet publike për zhvillimin e infrastrukturës në përgjithësi të kësaj zone kanë qenë të pakta, duke mos i dhënë prioritetin e duhur dhe statusin e një zone turistike. Kjo rrugë është ka kohë u bë dhe pastaj u prishu shkatru nga makineri të rënda. Kjo rrugë është tepër e nevojshme për turizm, sidomos për plazhin e sektorit Rinia, cilin un kam edhe i klubat që kam punuar. Saqë edhe dursakët kur vinë këtu hera parë kthehen edhe shkojnë në shtëpi. Nuk vinë më. Plus se tiranësit e kanë vështirësi të futen këtu. Dhe shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme, sidomos tash për sezonin e plazhit. Qoftë edhe për kohën që lëvizin makina, shumë e shumë. Kjo rrugë në këtë gjendje dëmton shumë, nuk ka pesha ajo punë, nuk mund e përsaktoj me peshë sa dëmton. O turizmi, sa e dëmton? Turizmi, o halli i banorëve të jeshtë turizmi e është përkosisht turisti. Turisti e përkosisht, halli është i banorëve, i kalamajve. Po këtë rrugë sepse kanë lënë në këtë dorë, unë nuk e di, po turizmin, banorët që jetëm në fshatin e Rinia, në dëmton shumë. Se ne sëmë levizim njerë shpesh, me jo të spitali, jo atje, ato që kanë biznesin, ato e kanë humbje se këthe njerës nuk vinë atje në plash, plash janë i pastor, ujrat zezan nuk derdhen atje, a shumë i mirë, mirë po prej rrugës së në vinë, rruga në skandal, komplet. Tanë në qovë se dhe bëjni, qovë se bëjnë para votimeve, mirë, mas votimeve, na nuk kemi shpresë, ma se vetëm na kanë gënjë se 25 vetë, ose si jam mas një partia, më falë. Po, këto, për mu, s'kanë bon gjo për popull, vetëm për veti. Pavarësisht mundësive dhe resurseve të shumta që ofron Durrësi, realiteti tregon qartë se jemi ende larg zhvillimit të një turizmi elitar për ta kthyer në promotor kyç të zhvillimit të ekonomisë lokale.